Zoti ambasador, ju folët për ruajtjen e vlerave natyrore trashëgimore e teatrit dhe gjithë lufta që po bëjnë për ta ruajtur atë një ndër vlerat e trashëgimisë shqiptare. That festival would not be necessarily the concept. Lashem të thash në fakt që do në pyetje dhe që ndoshta nuk është se do të ishte koncepti kryesor Zafesti, edhe pse për këtë jemi këtu sot. More seriously, I think this issue is an important one. Por më seriozisht dëshiroj të them që kjo çështje është një çështje vërtet shumë e rëndësishme. And is part of an intense debate in the pjesë Albanian society that involves feelings and interests. Dhe është pjesë e një debati intensiv që po bëhet në shoqërinë shqiptare, në të cilën janë përfshirë shumë ndjesi, ndjenja dhe interesa. It is therefore a sensitive but also politicized issue. Dhe për këtë arsye, kjo është një çështje delikate, por edhe e politizuar. Of course, it's not up to us to say whether there must be a new theater or alternatively a renovation of the current one. This is a decision of the Albanian authorities. Sigurisht që nuk duhet jemi ne ata që të themi nëse duhet të ketë një ndërtesë të re apo rinovim të ndërtesës së vjetër. Këtë detyrë e kanë autoritetet shqiptare. Our position on this matter has been clear since last September. As you might remember, the European Union has called on the Albanian authorities to pursue the compliance with EU public procurement rules and ensure a non-discriminatory market access to this project. Ashtu siç e dini edhe ju, pozicioni apo që këtë çështje ka qenë mjaft i qartë që nga muaji shtator i vitit të shkuar. Bashkimi Evropian ka bërë thirrje autoriteteve shqiptare që ato të jenë gjithnjë në përputhje me të gjitha rregullat e prokurimit publik të Bashkimit Evropian dhe të sigurohen që të ketë qasje jo diskriminuese në treg. So this principle should guide the Albanian institution. Now we understand that a tender has been launched for the development project of the National Theatre. Dhe ky duhet jetë parimi në fakt që duhet të udhëheqë autoritetet shqiptare kuptuar ne tashmë, është lançuar tender. It is important, I think, that clear and transparent criteria for the selection of the successful bidder are defined, and most importantly, that a fair and free competition is ensured by the Albanian institution. Dhe mendoj që është shumë e rëndësishme që në fakt që të ketë kritere të qarta dhe transparente për përzgjedhjen e fituesit, pra atij që do të jetë i suksesshëm për këtë projekt dhe po ashtu që të ketë edhe një qasje pra të drejtë dhe të ndershme në lidhje me këtë çështje dhe siç e thash pra ajo që quhet qasja apo aktesi në Ambasador, Fiorella Bileqe, Radio Televizioni Ora. Ky ligji për teatr, presidenti e ka kthyer në kuvend, gjithashtu ndërsa majoranca e ka rikthyer sërish për të prishur godinën e vjetër dhe për të ndërtuar teatrin e ri, ndërkohë që presidenti pak ditë më parë ka quajtur në gjykatë kushtetuese. Gjykata kushtetuese është jashtë funksionit, por a duhet të pritet një gjykatë kushtetuese që pastaj të merret një vendim edhe nga ana e qeverisë për ta shembur ose jo? Sepse të njëjtën gjë ka thënë dhe sekretari i përgjithshëm i OSBE-s, Greminger, që duhet të presim vendimin e gjykatës kushtetuese për të marrë një vendim për teatrin. Faleminderit. I followed the statements of Thomas Greminger, who has subsequently clarified his position. I kam ndjekur në fakt Gerit, i cili në fakt më pas nxori edhe një deklaratë tjetër për të qartësuar më shumë pozicionin apo qëndrimin e vet. I think, as I said, this issue is subject of a debate, and for us it's important that the rule of law is respected. A bidding is open until September, and I hope that the free and fair competition will be ensured until the very end
of the bidding, which I understand is until the 19th of September. Në fakt, pra siç e thash, kjo është një çështje e cila vazhdon që të ketë, për cilën vazhdon të ketë debat të madh në Shqipëri. Ajo që është shumë e rëndësishme për ne është respekti i sundimit të ligjit apo i shtetit së drejtës. Pra procedurat e tenderit duhet, siç e thash, pra të jenë në përputhje me ato të BE-s. Me çdi tenderi është i hapur deri në shumë e rëndësishme është edhe çështja e konkurrencës së lirë dhe të drejtë. Pra, procedura e tenderit me çdi do të vazhdojë dhe që këto gjëra të jenë deri në fund, dhe procedura e tenderit do të jetë e hapur deri në datën 19 shtator. Edhe një pyetje. Forma e protestës së artistëve dhe forma e ndërhyrjes policisë, a ishin një proteste si që parashikon kushtetuta, a u shkelën nenet e kushtetutës me ndërhyrjen e policisë? I just met Mr. Budina, and that I am very happy that he is present today. We have met in the past. I'm also very happy that in this very room his movie was broadcasted the same day of the protest the other day. I think that this is a very difficult issue, must be tackled with care, with restraint from every side, including from law enforcement, that has to apply the basic rule of respecting the freedom of expression of the citizens. And as I said, as far as the EU is concerned, therefore, within the limitation of our competence, is the most important element is that the free and fair competition of the open bidder is ensured. I would like, if you agree, to close this chapter on the National Theatre and move on. Vlasen and I are here to discuss a very important cultural issue, which is the Gjatë Festival. So if you have any question on the festival, we would be very happy to reply to you. Atëherë, faleminderit për pyetjen. Unë e shoh në fakt që ajo është i pranishëm sot me ne. Ne jemi dhe me kënaqësi ne kemi pasur një i cili është shfaqur këtu në Unë mendoj që kjo është një çështje fakt e vështirë, cila duhet të trajtohet me kujdes, pra me kujdes nga të gjitha palët e në veçanti edhe nga autoritetet ligjzbatuese, duke respektuar në çdo moment rregullin bazë të fjalës dhe të shprehjes. Tash, sa i përket Bashkimit Evropian, dëshiroj të them edhe një herë që për ne elementi më i rëndësishëm këtu është ai që ka të bëjë me konkurrencën e lirë dhe të drejtë, që kjo të sigurohet deri në momentin e fundit të kësaj procedure tenderimi. Dhe me lejen tuaj, unë shpresoj që t'i lëm me kaq pyetjet për teatrin, kjo për arsye se unë dhe Vlashenti jemi këtu për të folur për çështjen e zafetit, treguar elemente të ndryshëm të këtij aktiviteti kaq të rëndësishëm kulturor. Faleminderit. Atëherë të